Pra të gjithë ne, fillim të uzimit, e kemi pasat entuziasmin e uzimit, kemi ba veprat mira, pra kemi shtu sarë që kemi dëgju për një veprat mirë, për një sënet, pejgamberi sa sëmi mundu me praktiku. Dhe mas një kohë, të pak të janë ata cilet e vazhdojnë këtë qëndrushmërin fej. Mirë për mas një kohë binë. Fillojnë gradualisht me lanë disa pisoneteve, ose i lojnë krejt, bajnë disa gjunahe, e kështë më ratë. Cila është arsye e kësaj? Arsye e kësaj është, ndë më thonë që, ka shumë arsye, mirë po një pja kërsye kryesore janë gjunahet, mëkatet. Po mëkatet janë shkak që njeri jo, mos me qeni vazhdushu në fejnë Allahot, apo më udopsu në fejnë Allahot. Qështë e përmenë një përgjigje më lartë. Andaj, nëse dëshëron që më këthyn gjendin cilin një, kje kon, atërë do të mi heqë dorë për këtyre mëkate dhe më pëndu dhe më kërku falje të Allah. Kase mëkate një duke më bërë penges mes teje dhe mes Allahot, mes teje dhe mes arritjes së faljes e mshires të Allahot edhe suksesit prej Allahot. Të më pytje vetë po përmene që ka fillu prapë gjendja ranë dhe më thonë ju këthuj gjunahëve. Pandaj ti duhet me gjithë cila ka qenë ajë arsua shkaku pëse ti ju ke këthuj këtë një gjunahëve. A ka qenë shoqëria keqe, ka nejtë me njëzë cilët bojnë gjunahëve dhe asaj ti kanë zbukuru këto gjunahëve. Apo ka qenë, do më thonë, arsua që ti gradualisht këron këto gjunahëve duke fillu për një gjunahë matë vogël, pasaj duke shtu atë gjunahë vogël, pasaj me një gjunahë tjetër dhe sa këra dhe gjunahë tjera matë mëllaja. Mëllet me qenë edhe kjo. Pra një, Allah subhanahu wa taala neve në tërhiq vetën edhe në paralajmëron për hapave të shejtanit, sa të mos i ndiqni hapat të shejtanit, mos shkani mas hapave të shejtanit. Pra shejtani nuk mundohë njerën me njëherë me hedhë në devim. Mirë po gradualisht e bën këto. Por aspari, jamon të parënësishme veprimin një gjunahit vogël. Hajtë se është gjunahit vogël, sa gali unë falet, këtë e kryjë namazin, ose marë abdesën falet këtë gjuna, më shlyhet. Pasaj shkon këtë gjuna duke u shpeshtu. Dere sa njëri, po ambientohet me të, dhe madje mas një kohë, dohon, akomodohet fare me atë gjuna, dhe nuk e shesë si gjuna heqë në shtëm. Ose, dohon, thot ka gjuna atjera matë maja, kjo së gali dhe pse po e vepraj. Edhe ndjen kënajsinë e veprimin ati gjunahit. Për kondër, që është do të me qenë gjenë e bisëmtarit që kërë e banë një gjuna, me ardhë keqë. A në djetarë thojnë, kërë te e banë një gjuna dhe nuk ndjen keqë ardhë në zemrën të anë për atë gjuna, dhije që të ka vdek zemrën. Pra, besëmtarit do të me pas kujdes më smeron këtë gjendje, nga se kërë vjen këtë gjendje, atëherë vetëm Allah me mshirën e ti mërët me shpëtu për kësa gjendje. Qështë ka orën pytje, ndashtë për njës një sprove, bëhet shkak që ti më këthyte Allah, tonë sprova të këthjelë. E shë që do më thonë ti këtë botë, do më thonë je i dobet, kresë e dobet, edhe shumë shpejt mund është më zhvendosë për kësaj botë me kalion botën tjetër. Qështë dhe pëndohë, do më thonë, për gjitha ditë më dëgjojmë rase që do më thonë njerës tri, të moshave treja po vdesin, ma tri se na, ose të moshës tonë. Do më thonë, shumë letë njerë mundet me kalion botën tjetër. Do më thonë një sprovë, një fatkesi, një aksident e kështu më radhë dhe ose një smundje edhe shpejt kalon botën tjetër. Pa dhe këto sprova e këthjeli njërë, kërë e godasin. Qësh ka orë dhe më pytje këtu. Mirë po pëse njërë i bjen prapë, dhe më hënë qësh, a shërës e është arsia shëshri s'keqe, që do më nuk i ka shkëput lidit me atë shëshri e keqe, ose do më hënë e ka leju vetën gradualisht me shku mës hapa vëtë shqitoni dhe i se karon këtë gjene. Mirë po, cëllat do qoftë, ajo që me lejnë Allah ty të nëzirë për kësaj gjendje, është që ti me heqë dorë për këtyre mëkateve. Do më këthyte Allahu me pendim edhe me kërku falje sa më shumë për gjunat që i ke bënë. Do më kërku falje sa më shumë. Edhe nëse ka ndonjë shkak që ndonjë gjë që bëhet shkak që ti merron gjuna, me largu ato për jetës tonë, për përditshmërisë tonë. Me largu, mos me lënë afër vetes. Ka se njerëz krijojnë se dopt kur i afrohet një gjëje, unë shumë lehtë, do më thonë, me tërheqë nefësi ti edhe me bëjë gjinohen. Po kërë ka larga ta, atëherë ka kohë me mendu, me kujtu që Allah për e shë, Allah për e dëgjon,
edhe nuk bën, pra me pa tuke bën një gjëna e kështu më radhë, edhe e ndalë vetën. Po mi largua të shkaqe që bën sebeb që ti me ranë e gjëna. Nërsa kjo pjesa fundit e pytjes, që me ndonë që Allah nuk po të mëshiron, kjo nuk lejohet. Pra shejtani, pri intrigave edhe kurthave që i ka ndër besimtarit, është që pasi që e shtyën me bëj gjëna, mundohet me shtyë edhe një gjë edhe më të rëndë se sa gjunohi, e që është humbja e shpresës në mëshirën e Allahut. Kjo nuk lejohet. Apo me humb shpresën, me humb i mytin që Allah s'ka mi ndihmu me mu përmisu. Kjo nuk lejohet. Po besimtarit do të me di që Allah është i mëshirëshëm, edhe mëshirë Allahot e ka të i kalu zemrimin e ti, pra ndaj nëse ti këthehesht Allah, edhe kërkon falë edhe mëshirë Allahot, pa tjetër kome të mëshiru, edhe pa tjetër kome të i falë gjënat. Ka se Allah ka premtu, që njeri u i cili këthehet Allah me pendim, Allah me ja pranu pendimin, edhe për jamra atin është et të uab, a i cili pranon shumë pendimin. Madje, të hopë për mirësis të Allahot, ose si rezultati këti emrit Allahot, është që Allah inspiron njeri u mu pendu. Allah sfarit të inspiron ty, të frimzan që mu pëndu, pasaj të pranon pëndimin. Kjo të regon se saj më sheshëm është Allah me neve. Po ashtë Allah të zën me kërku falje, pasaj të falë gjënahen, po të shlynë atë gjëna. Pa dhe kur se si mu se leja shejtani që me të hedhë në atë gjënaj, cilë është maj matë se sa gjënaj që e ke vepru, e që është humbja e shpresës më shirën allë. Kjo nuk e lejot besimtarit kur se si më ronë këtë gjendje. Kase këtë gjendje, pra e kanë jo besimtarët, është cilësia jo besimtare. Pa besimtarët nuk bën me pas këtë cilësit e jo besimtare, me humbë shpresën e mëshirën e Allahut. Po ashtu, aha, nuk lejohet me humbë shpresën, mu dëshpruan, më thonë që Allahus nuk kam më nxjerr për kësaj, ose s'kam më përmisu. Për kundrazi, nëse ti kthehesh te Allahu, Allahu të përmison. Ta përmison gjendjen. Po ka një hadith me asëm që Allahu gëzohet shumë, kur robi pendohet te Allahu. Allah i gëzohet pendimit tonë. Allah i gëzohet kër ti këthehesht e Allah me pëndis. E pra të këtë asyje, pra Allah përmisan gjenin tonë. Edhe ashtu është mirë, pa që mu me ndalë për kësa gjenin me shtu sa më shumë e dhikrin la haula ve la kuvvete illa billah. Pa nuk ka ndryshim dhe forës veç se për mes Allahut. Pa kjo është dhikr që ti kërkon ndim prej Allahut që Allahu me ta përmisu gjendjen. Po nuk mund është më ndryshu gjendja jote, më përmisu veç se nëse donë Allah me ndihmën e ti. Po ndaj ti shtoje këtë dhikrë në fund të kërkimin ndihmës, që Allah me ndihmu me kalu prej gjendjes të gjunaheve në gjendjen e bindjes, ose gjendjen e devotshmërisë.